Mi dita. Jam sot këtu për të informu opinionin publik për një ngjarje jashtëzakonisht të rëndë, të cilën do ta konsideroja si një atentat të qëllimshëm ndaj imazhit politik të Shqipërisë. Dy ditë më parë, pra me datë 24 janar, Partia Socialiste, nëpërmjet kësaj letre që mban stemen dhe vulën e Partisë Socialiste, e firmosur nga Arta Dade, i ka kërkuar zyrtarisht Këshillit të Europës heqjen e kredencialeve të delegacionit shqiptar në Asamblen Parlamentare. De facto, për jashtimin e Shqipërisë nga kjo organizem europian. Në mënyrë të qëllimshme, zyrtarisht, Partia Socialiste mashtron Këshillin e Europës kur thotë se, po citoj, kryetaria e parlamentit ka shkelur rregulloren duke mos respektuar proporcionalitetin për bërjen e delegacionit. Kësaj gënjeshtre nuk po i përgjigjem me fjalët e mia, por me vendimin e Komitetit për rregulloren e mandateve dhe imuniteteve në Strasburg. Pas verifikimit, sot, ky komision vendosi dhe po citoj, nuk ka mungesë balanse në delegacionin shqiptar, se kuvendi Shqipërisë nuk ka shkelur kërkesat e rregullore së asamblesë parlamentare. Për këtë arsye, u vendos unanimisht, siç thuhet në raport se, po citoj, kredencialet e delegacionit të Shqipërisë të ratifikohen. Për asnjë moment nuk kam dyshuar se Këshilli i Europës do të merrte këtë vendim për Shqipëri, se besueshmëria e vendit nuk rrezikohej. Kam pritur zyrtarisht këtë vendim që zyrtarisht të përgjigjen me fjalët e Europës dhe jo me fjalët e mia. Gjatë gjithë ditës së djeshme, kam dëgjuar me durim shpifjet dhe mashtrimet e autorëve të këtyre trakteve kundër Shqipërisë, të përcjellura në Strasburg me letër dhe me telefon. Kam ndjekur me durim të gjithë ata që në media triumfalisht dhe me kënaqësi deklaronin se kjo ishte hera dytë që po i shkaktonin Shqipërisë një atentat të tillë në Strasburg. Në fakt përsëri gënjej. Kjo nuk është hera dytë, por është hera tretë. 15 vjet më parë, zyrtarisht, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në Migdoklë deklaroi në seancën ku do vendosej antarësimi i Shqipërisë në Këshillin e Europës se, po citoj sërish, molla nuk është pjekur ende, duke votuar kundër antarësimit të Shqipërisë në Këshillin e Europës në vitin 95. Në cilësinë e kryetares së kuvendit, nuk i garantoj dot shqiptarët se të njëjtët, shok dhe shoqen Partinë Socialiste apo jashtë saj, nuk do të bashkohen për t'i bërë Shqipërisë të njëjtin atentat për herë të 4, të 5 apo të 6. Ajo për cilën unë garantoj shqiptarët është se besueshmëria e vendit, kredencialet e tij në çdo organizëm ku ne marrim pjesë do të ratifikohen gjithnjë, po me votë unanime si sot. Sot, në këtë moment, besoj se gjithë shqiptarët bashkohen me mua në ndjesinë e përçmimit dhe neverisë ndaj këtij akti të denjë për kohën më të errët të ekzistencës së Partisë së Punës, të cilën dikush sot pas 20 vjetësh na rikthen në paqe të përputhshëm, jo vetëm Tiranë, por edhe më tej. Dhe ky njeri ka një emër. Edvin Kristaq Rama. Ato shqiptarë që më 28 qëshor votuan Partinë Socialiste nuk votuan që shoku Edvin Kristaq Rama kërkonte përjashtimin e Shqipërisë nga Këshilli i Europës. Last pengoi liberalizimin e vizave. Përkundrazi, çdo shqiptar, pavarësisht për cilën parti ka votu, ka aspiru, la aspiron, për i bashkimin e Shqipërisë në Europën. Turpi është zgjedhja e Edvin Kristaq Ramës. Dështimi si gjithnjë është fati i tij. Europa është zgjedhja dhe fati ynë i gjithë shqiptarëve, përfshirë dhe ato që votuan Partinë Socialiste, jo Partinë e Punës.